Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance, sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro, une dernière danse pour oublier ma peine immense. Take tea, my dear. I like my toast done on one side, and you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. Watch out. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. Zoti Leka Bungo, faleminderit shumë që pranova ftesën tonë për të bërë pjesë Adam. Nderit ti. Edhe mirë se të gjetëm, sepse të kemi ardhur në shtëpi. Po dhe s'keni bërë këtë. Mirë. Sa ku keni? Jo, keni bërë mirë se nuk është i me shoqe, se po ti ishte ajo, ishte? Nuk futeshin. Nuk do ishin futur asë me jo, të putë. Jo, nuk futeshin do të se është puna që jo bërë një pisë që limit, jo kështu, kështu që tani i një rahat pak. Tani të gjithë mi që fëtonë në shtëpi, lërë të bëhet shtëpia se të dojë, se nuk ka kush e shikon dhe kush e kritikon. Mirë. Sa ku keni që jo jeni kthyer në Shqipëri? Unë kam disa muaj që kam ardhur, kam bajtur prapë, kam ardhur, po tani kam ardhur që të mos kthehem, tani për herë këtu në Shqipëri. Po nuk mërziteni vetëm? Jo, jo, pajtë në shoqe do kthehet, dhe mos u martof në Amerikë këto ditë me nëjë tjetër, dhe shpresoj që pas 10 ditë vetë vi. E keni bërë me kompromis këtë gjë. Po, pa, jo, po është e qupa, është e qupa. është e bajta, mirë, kjo është e vërtet shakas. Ju mungon teatri, çfarë ju mungon më shumë? Ajo që mungon më shumë është mosha. E di pse shpesh me shokët edhe me miqtë e mi kur vinë në Shqipëri. Sepse me ja shumë kohë pa ardhur një. Vëre një fenomen të çuditshëm që për para s'mund t'a vijare, që më shumë njoh njerëz në Shishtufin se në bulevar. Për fat keq. Për ne them që më mungon mosha. Megjithatë edhe në këto, e di, në njerëzit e skenës, përdorim një figurë që për të treguar që jemi afër finales, si mosh. Jas, e kuptoj. Themi që e mbajmë nga njëherë kokën mrapa për të parë si parin, se ka filluar të bjerë, javash, javash. Ta. Po kemi shpresë sepse si parët janë me karukla druri edhe është një litar që nga njëherë ngecë. Edhe shpresojmë të ngeci, se sa do ngeci nuk e di. Po, edhi, ka një kontradikt, jo të vogël, jo vetëm për mua, po për gjithë moshatarët e mi, për gjithë kolegët e mi artistë. Mosha është shumë relative, sidomos në zanatin tonë. Se kur ndjen fuqi dhe mundësi për të bërë atë që ke bërë të rjetën, shpesh të pengojnë duke të thënë, shiko, përlem, tani se kam dalë, janë të ri tani, ri tani, ri, shiko punë, shiko në kafe, lexon i libër, shiko televizor, mos u merr më me këtë punë. Mirë po, e di, ndodhë një gjë që s'duhej të ndodhë. Dhe unë kam përshtypjen që ndodhë edhe në vendet e tjera. Është fenomen kështu filozofik. Do të thonë, ka plot vajza dhe djem të ri që në profesionin tonë, në regjizur, në teatr, në kinema, në televizion, më kupton, janë shumë të zotë, janë shumë të aftë, janë shumë të talentuar. Por që me kalimin e kohës do bëhen akoma dhe më të mirë. Mirë, po çfarë ndodh? Ndodhë që ka një farë konflikti, që është konflikti përjeqëm, e të rebi, konflikti brezave, për qëdin time, të rritë këtu janë më agresiv në i nesh, në vën një paraprit, se thonë, bo, jemi ne, nërkohë që ata kanë kohë, kurse ne s'kemi kohë më, dhe duhet ishte e kunëta, duhet ishin shumë më liberal në marrëdhëniet, në moshën, si kolegët e mi. E kuptoj. Po, kjo nuk do të thotë që të mos bëjmë atë që dim të bëjmë, për dhe sa kemi mundësi. Pa në të rrisht, nuk janë më dyrët e hapura si që ishin, tani ngellet në i dritare e hapur.
edhe një qikë vështirë në drita, se duhet të kacavidesh. Tu më që prijen, për një qikë gjerë shumë. Me dritare të vogla, hipin me litarë dhe... Ka që të vështirë e shikon? Shumë të vështirë e shikon. Shumë të vështirë e shikon, sepse... Kur që përshem, shikoj afishet në teatrin kombëtar. Shikoj emra regjizorësh. Njihni në një? Absolutisht nuk njoh një. Në një në të rrallë. Po jo, e kam fjallën tjetër kundë. Mungojnë ata që duhet ishin. Sepse është kjo që thash pak më përpara. Ati kush mungon atje? Atje mungon për shkak një nga regjisorët më të mëdhenj që ka pas Shqipëria në historinë e saj, Mjalla Gjoras, i cili realisht është i moshuar. Por ama, regjisora nuk është as boks, as mundje, as vrapim. Mungon shumë regjisorë të mirë shqiptarë. Mm-hmm. Që është Gzim Kame, Albert Minga, Vladimir Prifti, Bujar Kabexhiu, Pëllum Kullo. Në një brezit të regjizorës që kanë bërë emër në këtë proces. Mm-hmm. Tani të duke sigurisht më angjëm, sepse është që gara. Nuk duhet të jetë kështu tamam. Nëjse, në gjithë atë është. E kuptoj. Se është më angjëm dhe. Ku u ktheve në Shqipëri pas shumë vitesh, cila ishte gjëja e parë që bët sa po erdhët në shtëpi? Gjëja e parë të bërë sherrë me gruan, sepse ata duhet të riparojnë në shpinë, ta se i kemi lënë për faqet zezë. Kjo ishte gjëja e parë që ka të gjekë. Vjen me, edhe fillon e zbret me këmë në tokë, se vjen nga avioni. Edhe fillon gjerat, nga gjerat më minimale, nga gjerat më që të pëthuaj se prodhojnë humor, po janë të jetës. Po, ajo që është takimi me njerëzit e dashur që më kanë munguar për shumë vite, sidomos me dy nipat e mi që i kam që tani po bëhen burra gradualisht, me çupën e madhe që jeton në Shqipëri, kisha vite, padyshim me miqët e mi, më të afërt, shokët, që kemi kaluar një jetë të tërë bashkë. Keni punuar, keni qenë për një kohë gjatë në Fierë, në Lushnje, çfarë kujtime ke nga ajo periudhë? Për para se të vim ke viti 73, e, qartë, se jo, të ndalojnë po, pakat. Unë jetën artistike unë e kam filluar në moshë fare tre në Vlorë. Mm-hmm. Unë jam emëruar në moshën 23 vjeçare regjisori teatrit në Vlorë. Mm-hmm. Dhe në Vlorë kam punuar shumë vjetë, nga 6-7 vjetë. Mm-hmm. Pasaj kam kaluar në Thirë, pasaj isha pedagog në Akademi të Arteve për një periudhë shumë të shkurtër, sepse aty ngeci sharra dhe kalova pasaj u riktheva edhe njëherë në Patos, u shkova për i edukim në gjirin e klasë fundore për ato defektet që më zbuluan të fejnë, të fejnë, moderniste, ndikime, revizioniste, borgjeze, kështu i tozë. Për frymë moderne dhe revizioniste, borgjeze në art. Uh-huh. Kjo ishte atëre. E kuptoj. E për këtu, jo vetëm unë atëre, ishte një epidemi e përgjeshme, e ishte shumë kolegë të mi. Po atje, pastaj erdha në Lushnje, kur u rehabilitova, pastaj si të thuash rehabilitim, erdha në Varietene e Tiranës, regjizor. Në pas ta i kam ndryshuar shumë vënde pune, jeta është e gjatë, unë kam punuar shumë gjatë, pas ta isha në televizion, drejtor artistik i televizionit. Nuk ishte vetëm një televizion. Keni qenë i rre, po, këtë më shdi si të mbërë, mund të kemë qenë që i rre. Më shumë jam përpjekur të jemi sakt, po kërje i sakt, du për sigur i rre. E, është problemi masë kjo? Po, që në mështë, Mirë, në fakt, më qënë se jemi të kjo periudhë, ndalim pak të viti 73, kur ju jeni akusuar edhe për një frymë moderniste dhe... Ndikime, revizioniste, borgjeze. Dhe për ndikime, revizioniste dhe borgjeze që doni të jepni të artit në atë kohë. Pra, i dujemi pikërisht në viti 73, egzistojnë njësa dokumenta në fakt që ju i keni ruajtur në shtëpinë tuaj, të asaj periude, por me insistimin tim, ne në fakt nuk arritëm dot që të gjenim atë dokumentin kryesor, që ishte gjithë batuta dhe gjithë humor, sigurisht në kohën e sotme tingëllon shumë me shumë humor. Do ta ndajmë pak me publikun se për çfarë bëhet fjalë, se si shkrueshin letrat e akuzave atë ose dokumentat e akuzave. Shiko, ai është një dokument që është tragjikomik. Tragjikomik. E kur e shikon tani, të vjen për të qeshur, po atëherë kur e shikoj. Atë ishte tjetër gjë. Po ajo është me humor, sepse ai është vendimi i komitetit partisë për
heqen e profesionit. Serizor. Serizor i teatrit, edhe dërgimin për të riedukuar në gjinin e klasës punëtore, në Patose, në Balës, etj. Por, shkresa e bërë, kanë vetë vete edhe dramën edhe humorin. Humor është një nga pikat e saj, një nga akuzat. Kjo është në kufit e groteskut absurd. Thot, shprenisht, në? Shoku Leka Bungo ka arritur deri atje sa të doj që teatri profesionisti ku ai ishte regjisor të jetë nga teatrat më të mira në Shqipëri. Dhe kjo atëre nuk lejoj. Jo se nuk lejoj, po. Duhet të ndodhte kështu. E kuptoj, po. Tani atë kohë unë e kam parë dhe nuk e kam kuptuar. Kur e kam parë, pasi se këto janë edi këto letra janë si relike, se ne kemi në një gjithë veçantë, po këto janë relike që unë i ruaj vërtet. E kuptoj. Janë kujtime nga ajo periudhë që ju nuk arini t'i kuptoni të. Si që nuk i kuptojnë dhe fëmijët e mi. So. E kuptoj. Kemi edhe një dokument tjetër, cilën e kemi në tavolinë. Këto arritëm që ta po, gjenim. A, po. Urdhëro. Ja. Që ta shpjegojmë pak se për çfarë bëhet fjalë. Është edhe numri dosjes aty, apo jo, dosja juaj. Po. Është dosja, ju keni qenë? E 598, vitit 1989, e Ministria e Punëve të Brendshme, drejtoria e parë. Me sigurimi. Në këtë, të dokument cilin unë e kam kërkuar, edhe ma kam dhënë para 3 muajsh, rastësisht, e kërkova me tjetër piksenim dhe gjej një fragment i cili më për herë të parë më shkund edhe më qonë në vitit 73. Për gjëra që unë as i kam pas menduar ose kohë. E kuptoj. Nuk është se ishte periudhë frikshme, po deri në këtë mas, nuk, edhe si kjo, nuk jam i vetmi, me siguri edhe shumë kolegë të mia kanë pasur. Po këto kanë qenë në për arkivat e mbyllur, atë hekur, që ne si kemi ditur. Për shembull, kjo ka një, ç'të të them, urdhë, lexoj. Ta lexoj ju. Atëre thot. Leka, më datën 10/5/73, është marrë në përpunim para prak për agitacion e propagandë. Përpunim, bëhet fjalë... Pregatite për të futur në burg. Kuptoj. Në fushën e artit dhe të kulturës, nga drejtoria e punëve të brendshme FIER, dhe po këtë vit është ngritur në përpunim, në përpunim aktiv 2A. Që do me thënë 2A? Do më një ka qenë dera e hapur. Dera e hapur për në burg. Por nuk kemi hyrë, do nuk më ka dhënë shtyrën e fundit. E kuptoj. Po për të tendencë, thot, me qënë se gjatë përpunimit nuk u vërtetua veprimtaria armiqësore, në vitin 1975 është ullur në kontrol operativ 2B. Po, dhe këtë unë se kam ditur kur. Do më thënë, 73. E deri në sot, unë se kam ditur. Dhe kam shkuar krejt rastisht. Kjo vetëm më ka qenë një si hijen që rrinte diku e mbyllur për vite në kasafortat dhe Ministrisë Punëve të Bashkë. Këta një histori të trishtueshme. Edhe. Tani ka shumë njerëz, më di edhe kolegë mi intelektual, që thonë të mos hapen dosje. Po si të mos hapen dosje? Pse të mos hapen dosje? Me gjithë të të. Ju me pjesën të uaj e keni zbuluar tashmë. Eshte trishtush. Eshte trishtush. Por qëfar ju vjen keq më te për ato vite? Por qëfar ju vjen keq më shumë sot kura e kujtonë? Jo, e di si është puna me... Koa shumë e fuqishme, di. Koa ka një aftësi për të mbuluar do gjë të trishtush. Për fatë keq edhe gzimet i mbulon në koa. E kujtonë. Kolegët e mi të ri, regjisor, dramaturg, humorist, sot, asë mund ju vej në vërmend që në kohën kur ne punonim, me ligj ishte ndaluar të vinim në teatr pjesë të dramaturgjisë huaj. Vetëm pjesë shqiptare. Absolutisht nuk vej fjarë. Kjo është në ndikimi në revolucionin kulturor kinesë, sepse aso kohë ishin lidhjet me Kina dhe këtë. Po të mund ka qenë një terori vërtetë dhe mbi skenë, si një gjitharë. Kur kam lezuar këto kohë, dramën për të cilën jam dënuar, që quhej Historia e një vajze,
kam qeshur me lot, sepse ato gjëra tani janë vërtet, jo qeshara, groteske. Pse, filozofia se arroj kur, filozofia se i dramë ishte që përmbidhej në një prolog të dramës që e thoshte ai që ishte si konferencier i dramës. Doja atë që s'më deshte dhe më donte ajo që se desha. Po, kjo ishte dramë e madhe, kjo një quaj Borgjese, kjo quaj revizioniste, nuk me t'jallë, vetëm njerëzore nuk ishte. E kuptoj. Ja, kjo është historia. Mirë, në regjisor, aktor, skenarist, cila nga të treja profesionet ju mbushte ju më tepër? Do të veçonit njërën apo kanë qenë mitë jo, të gjitha të kjuve? Qen, ato kanë qenë të lidhura njëra me tjetër, me thëmë të drejten. Me gjitha të, unë si aktor kam qenë shumë më i varfër në krimtari, në raport, sepse unë kryesisht jam marrë në regjizurën. Edhe me krimtarin, me shumë dramën, me humorin, jam marrë një pjesë shumë të madhe kohë. Po, regjizura është, regjizura jam unë. Në kuptimin e afërsis, e kuptimin e asaj që unë dua më shumë se sa të tjera. Po, regjizura është e vështirë tashmë. Tashmë shumë e vështirë. Me gjitha të, unë shpresoj që unë të bëjt një qka pra. Më kujtohet në fakt, dua të ndajmë disa fragmente nga një film ku ju keni interpretuar, keni qenë aktor që mua më ka pëlqyer shumë në fakt. Ka qenë filmi Një djalë dhe një vajzë. Na, kur ju keni luajtur babain e Artanit. Po. Kujton, çfarë kujton nga i film? Dhe në qoftë se ju mundeni, a mund të na thoni po në një fjali, në formë batute nga i film? Në fakt. Jo, të sigurisht. Dhe ajo shuplaka që i keni dhënë Artanit ka qenë vërtet? Po, padyshim që ka qenë shumë e vërtet, po nga. Sa herë keni bërë dublë? Po, janë bërë një 4-5 dublë, më duket, sepse ata regjizorët që ishin miqtë e mi, ata më thoshin që jo, më jo, bjeri, më bjeri, jo kështu. Mu edhe më bëjtë që ai, po bjeri. Edhe për ndaj, kjo ishte historie e dubleve, që u bënë disa duble me rrë. Po kështu së bëjnë, ajo ka qenë një eksperiencë e pak dhe i një bile këta. Mi ishte mi, kur duan të më nga smojnë, që bëjnë dhe humor, më thonë mua, se ti ke qenë dhe aktorë, sepse unë vetëm dy filma kam gjozër. Banë më një batu? Jo, ja, absolutisht. Banë më? Jo, ja, absolutisht, s'majnë, nësë një loj batu të ashtu s'majnë. Vini. Gugin. Si kalohet sot në shkollë? Mirë. Je ngritur këto ditë nëse? Jo. Asë një histori? Kur? Partia, a kishe histori? Nuk më ngritëm. Ju duhet të bëj një baba kur merë vesh se i birë e ka mështruar. Njera i cilit ka rënë e gjisë një fjallë si ti. Êshtë për tavë rrë keqë për te. Së ma thua këta? Se më bjenë tërë që e djalin. Qëfar kam bërë? Ingur në nësimi, isha smurë ti të mora raport. Raport për të bërë dashuri, o më cilo se nuk jam më kalama. Që bërë kalama e, të lutëm baba. Partim! Në fakt, ju keni qenë edhe, keni krijuar edhe teatrin Rubajirat, vite më vonë. Kem lexuar diku, ju së bashku me një mikun tuaj, businessman, hapët, vendosët të hapnin teatrin privat Rubajirat. Por, duke qenë se nuk eci shumë, nuk sillte shumë fitime, miku juaj businessman ju kërkoj që këtë teatr të kthenit në një pub. Po. Ju nuk ishit dekord, sigurisht sepse ju vinte keq, një artist si që të kthente teatrin në një pub, dhe vendosët të lërgoheshit. Në fakt, fjalia që ju keni thënë ka qënë, unë nuk kam ikur, por më përzun. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Kjo është e vërtet. Se shiko ti... Qërë ndodhi? Shiko. Unë kam ikur gati 16 vjetë më parë, kur e ndjeja vetën shumë më të fuqishëm për të punuar në Shqipëri. Po nga pas edhe probleme me karakter pak politik, me thëmë të drejtë. Sepse
edhe për natyrë, edhe për marrëdhënie, unë kur flisja për vete me humor, thoshe unë kam qenë gjithmonë armik në dispozicion. Po pse? Sepse, përsa kohë që isha në Partinë Demokratike, se dhe kam qenë edhe funksionar në Partinë Demokratike dikur, Partia Socialiste më shikon të si armik. Ndërkohë, kur ka mikur nga Partia Demokratike, Partia Demokratike më quen të armik, edhe unë isha në dy klasë. Dhe ajo që i vuri ka pasën, që teatër e rupa jo, që e bërë me pasion të veçantë, me shumë dëshirë, edhe filluam ka një bukur më bujtohet. Kemi bërë një premierë me Robert Nërnikën, Rubajirët, e Omer Gajamit, një sale bukur e vogël me 120 vende, ku njerëzit ishin ardhur 80% me papion. Një sale aristokratë do të thotë. Dhe Berdi ka qenë një jashtëzakonshëm i shkëlqyeshëm. Dhe regjizori i shfaqjes ka qenë një Armando Bor, një djalë i ri. Mirë po, erdhi ajo. Ai qasti famshëm kur e ka thonë ta bëjmë pap. Nuk është se erdhi nga mungesa e mundësive për të bërë aktivitete teatrore. Pa. Jo, erdhi sepse ai kishte qenë duke i paramenduar që më përpara. Mm-hmm. Kur ata u futën në relata me mua në marrëdhënie, ata e kishin si paramendim që atje do vinin, nuk ju hante shumë merako aty për teatrë. Me gjitha të këshu bë, por ajo që më ka ngellur peng nga ajo periudhë, dhe këte e kam kujtuar mbrëm e miqtimi. Mbrëm, jo më lakë, mbrëm. Tash, mure, ku janë ata që më në për televizion, në gazeta, bërtistin që le ka bëmë shkatëroj teatrin popullor. Sepse, unë teatrin e Rubajirët e bëm në hollin e teatrit, në hyrin e teatrit. Dhe hyrja e vërtet për në teatrin popullor u bë nga obori. Dhe ky moment, ky ndryshim adrese të hyrjes u quhet shkatërimi i teatrit. Pse u bë teatri? Tani, mbas shumë vitesh, këta njerëz që bën atëherë këtë që thash, luftuan dhe atje u ndërtuan dhe dy teatra të tjera. Po u desh të shembeja i që bërë. E kuptoj. Që të ndërtoheshin dy të tjera dhe u bën dy të tjera. Tani ato nuk qenë, ka nuk e kanë shkatuar teatri kombëtar. Kurse këtu, ndërkohë që në të gjithë Evropën, në të gjithë botën, teatrët e mëdha nacionale kanë bizat e tyre, këto teatro ku janë trupat vogla, teatro eksperimentale etj. Etj. Gjithatë këto i takojnë të kaluarës. Dua të kujtoj edhe një batutë në fakt. Ato 1 milion dollarët që ju akuzonin se i kishit vjedhur, i shpenzua tashmë? Jo, i kam ca, i kam ca, i kam ca. E pa, këto janë humorit të kaluarës. Me gjithatë, këshu... Se doja të ta kujtoja dhe këtë si batutë. Po, mirë. Dalin nga Amerika, si i këtë ju në Amerikë? Unë Amerikë kam ikur normalisht gjithë me vizë, me gjithë gruan, sepse kësha qupër në atje dhe shkuam dhe kohë qupër atje. Kam një mikun tim të afërt, që është kolegë shumë, dhe është i zoti si dhe nik i mirë shumë, një nga mishte një plumkulla, është regjizor, autor, humorist. A i ma prishin më, nëse a i kishte vite që rinë dhe atje. Bërë i një të këtu, se ku të vesh Tiranë, se unë Tiranë, ti të vesh dhe për qa të vesh Tiranë? Në për kafe të rrish gjithë ditë, pensionist. Atere, i ramë lapsit e menduan se mund të rinim, edhe ndenjim dhe vërteta të doli. Nuk është se bëmë në gjë, se unë nuk hynë në rangun e atyre që i kanë qarë Hollywoodin, ose kanë bërë pasorella, ose kanë bërë ekspozita në Manhattan, unë shi, unë në Amerikë kam punuar roje natë. Me gjithë në një teritor, bile, kur bënim humor, ishim në një vënd 300 metro, ishim 4 regjizorë, të 4 mjeshtra të mëdhej të artit, Pirovari, Krista Idhamo, Plum Kuma dhe unë. Të katër të tërë, po për rriti në kafe dhe zbërin asë një punë. Unë punova, punonin në krimtari, në shpi, po do më të nuk u lirën me administratë, po shumë në funën punë, mi po ajo punën bërë një ndërë të ma punë. Sepse ishte një punë shumë komode. Unë punoja natën dhe kisha një kompjuter dhe zhgaravisja për qefin ti. Dhe nga to zhgaravina që i kam pru këtu me çanta, tani që mtoj në një. Del në një që sëshë pare zhgaravit, që si ato qërshijat e Nastradinit, që hante në i kokër që si të bërë pis. Edhe unë e kam në një këshu e drejqe dhe në ato kam dhe një pjesë e vura të një komedi në Teatrin Mbrojtës e Nistë Thirit, para dy muajve, që
Si u prit? Besoj që u prit mirë, goxha. Tani, kam një projekt tjetër, një film serial, një grotesk televiziv. Që shpresoj, shpresoj. Akuma nuk mund të temë, po kam shpresë e mund të ndëj të realizoj. Kam disa punë të tjera, kam komedi të plotë, kam drama që... Që mund t'i shikojmë, që jetë artistike mund t'i përfshijmë më vonë në Tiranë. Mbase nuk e di... Të shikojmë, nuk... Në Tiranë është vështirësuar shumë për mua. Tiranë është vështirësuar shumë. Është vështirësuar Tiranë sepse... E di, këtu ka ndodhur edhe një fenomen tjetër. Me trishtim kam marrë vesh për shumë që kur venë për teatër, nuk e thonë. Edhe paguajnë rushvet për të dhënë shfaqje. Kjo është e dhimbshme shumë, këta unë edhe brezim, asë nuk ta perceptoj. Mi po për fatë keqë më kanë thënë që ndodhë. Jo në të gjitha, jo tek të gjithë, por ndodhë. Kjo është shumë e dhimbshme. Si e shikonit juve Shqipërinë nga Amerika? Qo, duhet ishtë një gjithë, ne Shqiptarët në Amerikë ndjekin Shqipërinë në mënyrë permanente, më shumë se sa Shqiptarët që janë në Shqipëri. Sepse mali, ato që ka kalinë në pas, kujtimet, të gjitha e bëjnë emigrantin, jo vetëm në Amerikë, po kudo, por në veçanërisht në Amerikë, ku edhe distanca është shumë e largë, që të rri afër Shqipërisë. Unë shikoja televizionet Shqiptare më shumë se shikoj këtu. Atje ndiqja programet të gjitha Shqipërisë. Me shumë mendje, më duhet. Edhe vërtet ka. Unë nuk e di, po... Base e egzagjeroja. Flasë me sytë një njeri jo që ka iru shumë vite, po këtu ka... Janë bërë kaqë televizion tani. Dhe nërto ka emisione. Excellent. Tani që je vetë në shpi, kush gatuan për juve? Restoranti. Restoranti? Vetë nuk e mësuar... Edhe qupa, jo. Edhe këtë vajzën, vetë nuk ti t'gatuash asgjë? Jo, unë hy të rangu i ati shokutim që kur e mrua në mësus në malësie, ama i bëri një listë dhe i tha, të gatuash tu, e i tha, kjo si bëhen vezët e fërgumës, e i të nëma. Edhe e nga shkroj, hidhet këshu, qajt veza, hidhet krip, hidhet gjallë, që edhe bukore shkroj, edhe vajzën malësi. E hangri vezën, herën e parë. Pastaj i bën letër samës, mama më shkruaj si bëhen dy vezë. Se një e mësova, po më shkruaj si të bëj dy. Edhe puna ime kështu është, nuk me jepet fare për të, absolutisht. Më jepet shumë për të ngrënë. Je një degustator i mirë, po... Për të ngrënë më jepet, për të gatuar atë që dua ta, nuk e di ta bëj. Kështu që ke vajzën, ke dhe restorantin dhe je në regull, nuk mund të ditë dhe të. Po jam okej, jam okej. Okej, mirë atërë. Në këtë minibar të vogël që kemi në shpinë e Zotit Leka Bungo, kemi edhe disa detaje shumë interesante që janë fotot të nipave të ti. Kështu që Zotit Bungo do t'i shpjegojmë pak se që janë? Për nuk janë vetëm nipat. I ka flamuri amerikan. E shtë dhe mbesa. Këta janë... Mbesa? Kjo është Mbeska, Natalia, kjo është Krisi. Ta jetojnë në New York. Jetojnë në New York. Po. Kurse, këta dy të tjerë janë... Janë dy djemë. Janë djemë e qupës madhe që jetojnë tu. Jetojnë në Shqipëri. Ky është Alvi, ky është Gordi. Emra të huaj, sigurisht. E, po. Shtu vendosim sa. Po. Mirë, i qonë si gjyshe, qonë në jenë ke lodrat, një pa që ke këtu, delë me ta? E vërteta është që kur... Do vinim në Shqipëri, e ama i kishë mësuar fëmijet me idenë që do vinë gjyshin e gjyshin dhe do bëni qefë, se unë jam e zënë me punë. Mi për të vërtet që ku se ka bardo nuk i ka pëtura zjerë dhe ata sajë dhe dhe për shantë. E rritot të sëtë, së mojë mave, po ti ta thejë që do bërë që dira kur ti gjyshin e gjyshin, të të gjenë e jemë e... Asë gjë? Jo, absolutisht, nuk i kam qërë. Po mirë, po kur është konë në shpit pakën prala o tregon? Shë i parlamentin, shë që janë regullë dhe mirë, shdo të ejnde e kanë zgjidhër të mua betë. Po, pravë dhe kanë zgjidhër. Mirë, flamurin amerikane kanë s'kjellë bashkërja juaj, më thë, apo jo? Po, ajo është ma amerikane se më. Ajo është ma amerikane. Se është nga Dabria, dhe ta janë më të fortë.
Dhe kam më të promotor, mirë. Shiko, dua të ngacmoj pak. Shikoj dhe alkoholun këtu, whisky. Po. Johnny. Po. Po. Ose konsumon apo janë? Absolutisht. Vetëm me safirë që vin, unë nuk e. Janë të sjellë nga Amerika. Po. Po. E kuptoj. Mirë. Mirë. Më qënë se jemi këtu, në fakt, unë duha dhe të pyes fakt për relata që ju keni me miqët tuaj, me miqët që keni në Shqipëri. Përveç tre miqëve të tjerë që tham që jetojnë edhe ata në Amerikë. Më keni miqë në Shqipëri, shumë miqë në Shqipëri të mbetur nga kohët e shkuara? Kam shumë miqë, jo miqë, po shumë miqë dhe miqët e mi më të afërt janë këtu. Po si shtë thash edhe në fillim, ajo drama është që shumë prej shokve në ka një, u ku unë fotografim. Cilën fotografi? Kam një fotografi të mikive të mi. Ja, të taj gjim. Ja, të kërpojmë, s'ka gjim. Një minut që ku e kam një të dhirë. E gjetëm? U gjetë. Oke. Kjo është fotografia e mikive të mi. Kjo është kreshnik të tari. Mi është primat e sportit, pa? Ky është Kiqo Blushi. Ky është Betim Muqo, shkrimtar, poet, që ka ndruar jetë një vit më përpara. Ishte me mua, në Shtetet e Bashkuara. Ky është Enver Muqo, ky është Limos Dizdari, kompozitor. Këtu jam unë. Këtu është Melc Çobani. Ky është Alfons Gurashi. Folë si legendari televizionin shqiptar. Ky është Adron Çobani. Ishtë drejtori i përgjithshëm në Rrad Televizionin Shqiptar. E ky është Albert Çala, gazetar. Këta janë miqët e mi, më të afërt, dhe ne kemi pasur një shoqëri shumë të mirë, shumë vjeçare, dhe një shoqëri që nuk mund të harrohet këtë. Një shoqëri nga ato që të krijon të ngrohtësi për herë dhe nuk e ndjehet vetëm të tepër dhe nuk e lam njëri tjetrin me gjithse patëm oscilacione të ndryshme në jetë. Prapë kemi qenë deri në ditë e fundit dhe vazhdoj të jemi, po mësish aty e që ka ndruar jetë disa për tyre. Ligjet e jetës janë të tila sa. E mbani mund për çfarë jeni mbledhur të kjo fotografi? Neve e vërteta është që ne mblidheshim atëre, pamërsi se ishim në për punë të ndryshme, mblidheshim herë pasere. Sidomos ditët e shtunave e kishim shoqëria dhe ditët e dielave me gjithë gratë, shoqëria me gratë. Okay. Të shtunave ishim vetëm burrë, siç e keni ju këtë emisionin tuaj. Vetëm për burrë. Të dielën pastaj merrit të dielën vinin edhe gratë, po. Po kur ja kaloret më mirë, kur ishit vetëm me burra apo kur kishit edhe bashkëshortet? Jo. Po ti më mblidhje bashkë, bëj një fshaj, jo, dhe dupej si kur kaloj është mirë. Në fakt, unë kam këtu pyetjen e imi ku tuaj. Kështu që unë duaj që të ledzoni vetë pyetjen, të ledzoni ju, dhe të gjeni se cili imi ka dashur të akutoj këtë periud, duaj që të japim dhe përgjigjen. Po, Bertën Remika. Po. Është aktori i famshëm zonë Robert Dremika. Po ky është nga miqtë e bimë të gusht edhe kolegu i platërisht të si, po me këtë pyetje e di që është kjo. Po, të lexoj pak pyetjen për publiku në pak. Pyetja është çfarë prodhonte artistik jam i gjeni. Tani, pse e bën këtë pyetje? Në 73-shit, kur më goditën mua që më demaskuan publikisht në sallën e teatrit me 600 spektatorë, pastaj u bë një mbledhje që vazhdoi 3 ditë me radhë. Ajo rekuizitierja e teatrit, një se ishte edhe komuniste ajo. Më akuzonte që i kisha thënë zvarranike. Pse? Se i kisha kërkuar një lullë që më duhej për çfaqen që po vija. Edhe ajo një herë, dy herë më gënjente, jo s'ka, jo ka, dhe unë u nxeha një ditë dhe dalë më ti vaj. Po e vetëmja gjë që i eksporton Shqipëria ja lullat. Në qibuk. Në qibuk. Pa, da, qibuk është lullat. Pa, e vetëmja gjë, dhe ti më thua këtë nuk e gjej? Dhe tani ky më kujton, lullat është ajo që të qoj në prodhime. Pa, pa. Sepse, e kjo është
historie e vetë të di. Në këtoj. Në fakt, unë insistova që të bënte edhe një pyetje tjetër që lidhej më shumë me ty, por di aq shumë gjëra për të, sa po të bëj ndonjë pyetje të tillë. Po. Po e di. Ngel qefi. E di. Po është është Betis shumë simpatik. Aktor i madh shumë, edhe mik i mirë. Unë shpreh shumë i gatshëm në fakt për të na dhënë diçka për ju. Mirë. Në fakt këtu unë dua që të shkojmë diku tjetër, të dalim nga ambientet e shtëpisë tuaj, të shkojmë diku tjetër që të kujtoj pak Amerikën, se jemi që jemi në Shqipëri, kam është të vend. Po më ngritin. Merr malli prandaj. Me thënë të drejtën, nuk më merr aq shumë. Jo, ai shumë. Me të drejtën aty nuk e di. Unë nuk hyn në racën e atyre që tonë Amerikën e detyrë. Unë me ndjej vetëm më komod këtu, me thënë të drejtën. Po pse është ajo shpreha e famshme ha merr dhe ikë në Amerikë? Po nuk e di, ne kemi ngranë, po s'kemi marë, po kemi ikur. Okej, okay. Po, ikim atërë. Ikim pa tjetër. Falemderit. Azi. I don't drink coffee, I'll take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman. Mirë, më pas kemi ardhur nga ngadalë në pjesën e fundit të programit, në pjesën e fundit të emisionit. Në fakt, ju pa qëllim, kemi ardhur tek vila, tek një nga lokalet e bllokut. Kam përshtypjen se pamja që është përballë të çon diku. Të çon atje ku ke jetuar për 50 vjet. Times Square. Kështu që në jetën e zhurmshme amerikane, plot ritëm, ku ti nuk e kohë për të bësh asgjë përveç se punës nga mëngjesi deri në darkë dhe të shijosh vetëm fundjavave, ëh? Jetë tipike amerikane. Në morinë e madhe të një dite me plot ritëm në Amerikë, ti gjen kohën që datë kafën e famshme amerikane, American Coffee, ta konsumosh në këmbë. Por që sigurisht ka një shije fantastike. Prandaj kemi ardhur sot këtu. Prandaj kemi ardhur tek vila, duam që ti vendos të bëmi një kafe amerikane. Tani, nga tim, nga e thatë që nuk jeni i mirë, po kam përshtyven një kafe për 50 vite e keni usuar të bëni. Ta provoj, mbase e bëj. Po nuk garantoj që e bëj të mirë, po për të bërë e bëj. Mirë, kam përshtyven se tani nuk nga ngellet asgjë tjetër, vetë se të futemi atë brënda, të futemi juve, në fakt dhe të shijojmë kafen, të shikojmë se sa keni mësuar. Apo jo? Do t'a provojmë. Mirë, do t'a provojmë. Okej, okay, urdhroni. Në qoftë se ti ke keqje, mos më shaj. Jo, as pak. Por e prit Bledi në fakt që e di që ngjan si Dan Bilzerian, e këtë mjekrën e famshme? E më kanë se këto në pak familjar më kanë shajam di aftë në atë kushte. Me Danin. Po jo në vese. Jo, jo, okej. Elas, të pasurim. Okej, mirë. Si do t'a fillojmë? Jeni ju të dy tani, të shikojmë se ç'do na bëni. Atëre, qëfar të përgjitet për kafe në Amerikane? Duhet kafe Amerikane, duhet qumshti, edhe sheqeri. Pasta i shërë. Zoti Bunga, për qëfar ka kaq të veçantë kjo kafe Amerikane ose American Coffee? Jo, ka të veçantë shijen, ndryshe nga kafja ekspres që përdoret shumë tek ne në Shqipëri dhe në Europë, por ka dhe një të mirë të madhe, sepse është më pak e dëmshme. Ka më pak kafeinë si kafe. E kuptoj. Dhe mund të pish disa kafe, ndërkohë që po të pish ekspresin shumë nuk të bënë dhe aqë mirë, kurse po të vëshre e zyrtarët në Amerikë pinë 7-8 kafe gjatë orarë zyrtarë. Ja, në gjithë tjilën, skrivajnë në turën në kafe. Po, po. Dhe në fakt mund të përshërej dhe të gjithë të huaj, që vinë në Tiranë, kërkojnë gjithmonë American Coffee, të kafe kafe amerikane. Janë mësuar, po prandaj, janë mësuar me të. Unë tani jam qëmësuar nga ekspresi, edhe unë kam qef pi kafe në Amerikanë. Ju sa pini të ditë atër? Përshë në Amerikë? Po, sa të duesh, 4-5. Edhe me pijanë rëndojme, normal, për nuk të bënë, nuk ka asë një efekte, nuk ka asë një efekte. Êshtë gati ndërkohë. Atere, atere ju vetëm shikoni edhe më vërë notën në fund. Notën, po, po, po. Në regu. Kjo të dë, qumë shti këtu. Take tea.
see my dear. I like my toast done on one side. Unë jam mirë së përgjë. Do më dhënë, nuk kam iden e shpjala. Po tani më detyruan... Këndaj vrë tha. Më detyruan këta dhe ku ta qikoj i me shokje dhe thotë, po kë... Kur bërë shpes. Jo, jo, po kë për tom të bëjë i kafe në shpjitho të për ataj me shokje dhe bëgë. Urdo, ja ku i ke gati tani. Do t'i provojmë? Do t'i provojmë edhe po. Do vësh notën. Mirë. Po, jo. Do t'i servirë edhe jo, do t'i... Edhe mëso me specialiste si puna ime, që s'marin vesh edhe mëso si bëhet kafeja. Bledi, faleminderit shumë. Hmm? Të shikojmë njerë se çfarë kemi bërë. Po i servirë unë pak, po ja marë profesionin e kamarierit vetëm për pak. Do ikim, t'ulemi. Okej. Okay. Ti mbajmë pak me kujdes në fakt, sepse unë për t'i rëzuar gjërat jam e para, si që thuet në gjumë populore. Mirë, ja dhe t'i servirim. Urdroni. If manners make it man, as someone said, then he's the hero of the day. Mirë, shpresoj që ta kemë bërë mirë. Ndërko duhet të provojmë dhe kafen. Po do. Ju për mesajnë që repini? Me një bushtin. Njësoj edhe unë. Jeta në Amerikë ishte shumë e vrullshme për ju, ka qenë shumë e vrullshme. Jo. Ju punonit natën, po ditën që bënit. Jeta në Amerikë ishte vrullshme për ata që e duan të vrullshme, për ata që se duan të vrullshme e bëjnë normale, si që bënim ne tjera. Mm-hmm. Unë kam jetuar në Bronx. Mm-hmm. Që ndryshe... Në Bronx, pa. Që ndryshe unë i thoshe Bathori. Sepse atje kishte... Aqë shumë shqiptarë sa... Kishte ditë që dëgjoj edhe të flisin anglisht. Në përgjësi ishte një liste shumë e bukur e madhe dhe gratë shqiptare uleshin në bar edhe kur i shikoje 20-30 gratë bënin triko me to, në shtizet. Ishte një pamje shqiptare fantastike. Por ata që jetonin atje në Bronx ishin punëtorë. Ishtë qytet punëtorë, është edhe shqiptarët, sidomos malësorë dhe veriut, kanë bërë zgjedhjen më të bukur dhe më të mirë, më të bukur një kanë bërë. Kanë ardhur atje, kanë ata shqiptarë që në Pukë, në Kukës, në, po them, në Jugë, në këto, me zinë zinë në Bukën e Kojës dhe hanin mesh në Kojë, njëherë në javë, zinë në muaj, kështë në paktën atje punojnë, vërtet shumë, dhe kanë jetën e garantuar, flenë si njerës në parlamente. Por, kërësori, investimi që bëjnë ata është jashtë zakonisht. A këta? Sepse bëjnë investim për fëmijë. Fëmijët e tyre të tërë ndjekin shkolla dhe gradualisht ata integrohen. Dhe këta shqiptarë bëjnë prind të fëmijëve amerikanë. Kjo është gjë. Kjo është në fund shumë e madhe dhe është një gjë që garanton edhe diçka për të ardhmen e fëmijëve. Tani unë dua të di për ta provosh kafen dhe të më thuash si e kam bërë. Okej. Do ta provoj një herë. Të lumshën duart. Po faleminderit. Nuk pijet në siguri. Do t'ju them të vërtetën apo t'ju gënjej? Jo, e vërteta është. Jo, është shumë e mirë. Ju thash që unë nuk di as të gatuaj, nuk di të bëja zgjidhje, nuk më shoh me shoqe, që u bëj kafe, po jo, ju bëj keni qartë. Po. Hajde pak. Ne po ju. Ju na bëft mirë. Bëft mirë edhe më shumë akoma. Faleminderit. Ky është një urim tipik shqiptar. Shikoj se do të ngacmoj pak tani, po femrat amerikane në raport me femrat shqiptare. Cili është ai arsyetimi? Nuk diskutohet femrat në Shqipëri janë shumë më të bukura se sa femrat amerikane. Nuk diskutohet. Femrat në Shqipëri janë vërtet. Është rrace e bukur rrace jo. Femrat janë vërtet të bukur. Ajo që më bën përshtypje mua pastaj që bëj qëndi është mënyrën se si vishën femrat në Shqipëri. Ka një etje për luks, për luks të veçanë. Gjë që i mungon prakticizmit të femrës amerikanë. Femrë amerikane nuk e bën këtë luks. Është me rast, punë të shof, femrë të shkojnë punë me këtë pusve, taka me, të lyra, të pispilosë. Kështë atje aja vesh një palqizme, një paladitas, një bluzë, shumë praktike. Kurse këtu është e kunët, këtu do bëhen, do stisen, do... Me gjitha të, ajo që është
kryesorja, është edhe pak të rruba, femën shqiptare janë shumë, shumë simpatike, janë shumë interesante. Se kaloni të kone të lirë në Amerikë? Qiko, si në përgjësi, unë kam, në përgjësi atje ka, ku jetoja unë kështë shumë shqiptarë, dhe ne bashkoheshim shpesh, përveç kafenes, që ishte e përdiqme kafe shqiptare, organizonim pikniket ndryshme, organizonim për këto festat, në të ndretën këto festat e mëvaja, unë i kisha zët se fillon dhe kontraktoheshim njëzit, fillonim fjallimet me hartime me këto, i kisha zët në të ndretën, po në përgjësi këto organizimet këshu të paplanifikuara, spontane, nërmjet një grupi miqshmi, pastaj atje ka shumë aktivitete, ka shumë vende, mund të rrosh në Amerikë, të mund 50 vjetët mos shikosh do të qeregu në atyre që mund të shikohet. Po ajo për cilën unë isha jetur, i dëshruar dhe që i si kam bërë shërbim, ka qenë për të parë shfaqje, por shfaqjet atje janë të shtrejta, biletat janë të shtrejta. Ne shqiptarët me ato roga që i merrnim atje nuk i përballonin dot shfaqjet serioze në teatr serioz. E kuptoj. Po, po, domethënë përpiqeshim, gjenim shtigje, gjenim shtigje. Kishte edhe teatrun në Broadway. Broadway ka 90 teatre, një rrugë, 90 teatre, vetëm Broadway. Dhe mbaj mend kam parë një music hall, ja, një komedi muzikore e shkëlqyeshme, Mamma Mia, me muzikën dhe motivet e ABBA-ve. Ka 32 vjetë që shfaqet çdo javë, vetëm të hënave bëhet pushim dhe janë ndruar tre breza aktorësh. Aty kam parë atë aktorën e madhe, Meryl Streep. Meryl Streep, ajo tek kë musical-i, Mamma Mia. Po, Mamma Mia. Ajo ishte e jarë zakon. Kurse pastaj i shikonim këto spektakle që organizoheshin në Central Park në Manhattan, atje ka një organizim për sose. Ka shfaqje që bëheshin në asamble ndryshme që vinë nga gjithë bota, nga Franca, nga sidomos nga Rusia. Tentuat në njerë që të përfshirë ose që të kryonit një emër në Amerikë? Unë në tentuat në njerë vetë? Jo, jo, unë në fillim isha një qikë këshu naiv, si që janë gjithë shqiptarët kur velë për herë parë atje, dhe mendova se mund të bënim një studio modeste televizive në gjuhën shqipe. Mirë po, shpejt e kuptova që isha jo naiv, po budala, sepse kur ju thoshe shqiptarëve që kishin pare, ata shqiptarë flasin jo për ta shqiptarë dhe Shqipërisë sot, se këta janë tërë palet, në gjepë, po të shkojnë. Po shqiptarët e vjetët, e hershëm, janë njëhuar nga diasporë që kanë edhe pare, kur ju thoshe për shumë që të bërë një studio televizive në gjuhën shqipe, një program të reduktuar, 2-3 herë në javë, të shikonin me habi, e thoshin që ka një budalash, ore thosh dhe i do një lek për në një tank, për në automatik, që të shlirojmë Kosovën, pa këto budalëgjë që thoni juve, që që nge leshe në gushtet, dhe e kuptova shpet që kjo ishte një kërkesë shumë naive, shumë ështu dhe shumë e vështirë për të bërë. Tani pas e kanë kaluar shumë vite në logikën tuaj dhe në perceptimin tuaj, si mendoni, cila është puna më e bukur që ju keni bërë? Regjizura. Regjizura, pa dyshim. Mos regjizura e teatri, sepse atje edhe kam pasur edhe si të shkrim të rrimë të madhe tjetë si në teatri. Po, me jo edhe më dëndahen ato, me në bashkë, edhe krimtaria, dhe më të dramaturgia, skenari, filmit. Me humorin e marrë shumë. Kitohet, ka qenë një periudë që... dilnin afishet kur vinim të shfaqje dhe thoshin mos e vërë emrin ti, se ty nuk është mirë të vësh emrin tënd. Dhe disi e shkruanim regjizor, regjia, por me forcat tonë. Po, po seriozisht, to afishe që vareshin në qytetë, afishe me forcat tonë. Absurde dhe asaj periode, absurde dhe asaj kohë. Që ka ikur tashmë, ajo kohë nuk kthehet më. Pa jo, pa natë. Shqipëria ka evoluar shumë, pa shtjetër, pa shtjetër. Jo, unë po të them me bindje të plot, me bindje të plot, që shumë televizione që shofë në Tiranë kanë emisione, jo të gjitha, dhe jo të gjitha emisione, po një pjesë të tyre janë nivele po të them që nuk i lënë mangu gjë dhe stacioneve televizive më serioze në Amerikë. Dhe them me bimje të plot kë. Tani që ke ardhur në Tiranë, ku shkon zakonisht për të argëtuar, për të bërë qef?
Shiko. Gjapshtu me nke e kohë të lirë, njaftush. Unë kam kohë të lirë, po në përgjësi, po kohë që kam ardhur është e pakët dhe jam munduar që të bëj një inventar të punëve që kam bërë atje, me shpresë se në njërës për e tyre do t'i vit dita që të shoj dritë në skenë ose në ekranë këtu. Dhe i kam pas të limituar e këto punë dhe qefeve, po, pa dyshim që me shok të një tafër, mblidhe një shpesh me Nërenikën, me Bujar Kapëgjiun, me Justin, pim kafe, bëjmë mua bete, bëjmë humor. Mërën e ka shëtheme për rethin artistëve në Shqipërinë? Pa jo, s'qemi ne ajo. Nuk bëni. Nuk bëjmë ata shëtheme, i kemi mbaruar ato punë. Mundohemi të bëjmë humor shumë, njeri me tjetër në humor shëqerorë. E kuptar. Po, të shojmë si do dhe i pas këtaj, se dhe i tani të përgjia. Pa shikojmë. Mirë, dalje dalje kemi ardhur në fund fare të emisionit, thamë ca gjëra ndryshe, bëm një retrospektiv dhe një rezume, një kthim mbrapa tuajin të para shumë viteve dhe deri në ditët e sotme, konsumuave të kafe në famshme amerikane, ishte një ndërthurje e komunizmit Shqipëri, shkuam në Ameriku, kthehem prapë në demokracinë e ditëve të sotme. Unë shpresoj që edhe ju të jeni kënaqur shumë, shpresoj që me rikthim pas ju kemi rikthyer disa emocione qoftë pozitive ose negative. Doa të falenderoj shumë për punë të mbarë, suksese dhe shpresoj që të rikthehesh përsëri në skenë, nëpërmjet veprave tua dhe të provosh përsëri duartërkitjet e publikut. Falenderoj shumë. Falenderoj. Do të themi diçka të fundit. Më vjen mirë që juve keni marrë përsipër që të bëni një emision të një natyre të kësaj natyre. Mm-hmm. Unë do t'ju bëja një propozim. Patjetër. E kam pasur si ide prej kohësh këtë. Dhe nuk e shoh të bëhet. Në botë kjo bëhet. Nuk flas për formën, për formatin e spektaklit, jo, flas për filozofinë dhe idenë. Shiko, ne kemi shumë njerëz të shquar në Shqipëri. Kemi artistë më dhe shkencëtar, sportist, të gjitha natyrave. Televizionet, unë mendoj, duhet të kushtoj nga një mbrëmje këtyre. Dhe ajo do jetë shumë interesant. Një farë falënderimi për jetën e tyre. Të bëhet një emision ta zëmë, për Kim Kakuti. Ajo ka materiale nga mrapa shpinë saj, në ekran, në qindra dhe në mira. Dhe mund të bëhen emisione për këta personalitete, flasë. Mm-hmm. Që vërtet ja vlejnë edhe mund të të reqin, është edhe një shenjë mirë njohi, një shenjë falënderimi nga i brezit i po ikën. Mm-hmm. Sepse ne në Shqipëri e kemi zakon, që zakonisht bazë vdekjes i mburit mirë, sa janë gjallë. Nuk kujtohemi shumë për ta. Kjo është një mënyrë për të kujtuar njerëzit. Për të kujtuar njerëzit e mëdhej të Shqipërisë, një artistë, sportistë, shkencëtarë. Në fakt, unë kam një mini rubrikë në fund fare të emisionit. Nga celulari juaj dua që të dërgoni një mesazh njeriu tuaj të dashur. Vajzës, po, bashkëshortës. Nuk kem më të dashur se gruan asnjë se edhe po të kesh në të vërtet nuk të la ajo. Okej. Okay. Kështu do të dedikosh një SMS apo do të shosh një SMS? Patjetër. Sa tani në momentin kur ne po regjistrojmë në SBA, ora është në Amerikë? Ajo është në Amerikë dhe tani atje është ora 8:30 e mëngjesit. E mëngjesit, kështu që sa ajo do të pirë kafen amerikane aty tani. Po jo, pirë kafen amerikane. Një më të mirë akoma. Do të bëhet më të mirë se kaq. Ah, jo, kjo është më e mirë. Ja, ja. Okej. Shpresoj të mos më lësh beqar për një kohë gjatë.